çaj nxehtë. Ku mrena kurseve qymyr, se zjarri nuk lejohet, po qymyri ka më shumë nxehtësi se zjarri, nuk ka shumë tym, është më konstant, është dru i trajtuar dhe i djegur, i pjekur quhet, pa oksigjen. Dhe tashti karboni, kryesisht karboni që ka ngelur nga druri, takon oksigjenin. Nuk ka lagështirë dhe ka nxehtësi më të madhe, zgjat më shumë, nuk ka shumë tym dhe të ngrohtë. Përdoret më shumë për gatime, por ne të përdorim mrena mundësive për të shiju ngrohtë sirën dhe ftohtë sirën e dimrit. Ne shohim një dritë këtu, po kjo drita nuk është ajo që na ngroh, pak dritë. Kjo dritë vjen edhe nga mure, nga dera, nga drita, nga mjedisi. Po këtu vjen një infra e kuqe, e thellë. Një infra kuqe, domethënë ajo që kapet me kamera termike, ajo na nxen neve. Këtu në këtë moment kjo po shkëlqen, domethënë si diell. Por ne nuk e shohim me sy. Ne shohim vetëm një kuqe të zbet. Ajo është përtej të kuqes. Shumë përtej të kuqes. Dhe ajo është ajo drita e fuqishme, një dritë e fortë që ne na nxen. Imagjinoni një projektor me dritë të dukshme, shumë të fuqishëm, që na jep pa ngrohtësi ai projektori. Kurse kjo nuk ndriçon, ama ndriçon tek përtej infra e kuqja. Ajo na jep nxehtësi neve, ajo drita e padukshme. Është ajo drita e telekomandës, që kur shtypim telekomandën me sy nuk e shohim, me celular ne e shohim dritën e telekomandës. Po kjo është përtej asaj drite. Edhe më infrakuqe se ajo. Drita e zjarrit që na ngroh.